Mirëmëngjes, përshëndetje dhe mirë se ritakojmë sërish në emisionin e përjavshëm Kopshti i Devotshmërisë. Do ndalim sot për një koncept i cili duket sikur është më tepër i natyrës praktike, natyrës psikologjike, natyrës po themi të përditshmërisë, por ndërkohë ka të bëjë shpesh me thelbin e besimit, me të kënaqurit me atë që kemi. Në një kohë ku shpesh gjërat lëvizin me ritme maramëndse, ku imagjinata dhe ambicet janë, po themi, titanike, të jashtëzakonshme, njeriu haron të thotë kur është mjaft. Njeriu haron të kuptojë dhe të vlerësojë atë që ka dhe haron gjithashtu të shijojë atë me cilën është begatuar. Për të vendosur një ekuilibër midis ambicjes, kërkesës së vazhdueshme, rritjes, zhvillimit të vazhdueshëm dhe shfrytëzimit të begative që kemi, të kënaqurit me atë që jemi, do të flasim sot me hoxhën e nderuar Arjan Kutelli. Hoxh, mirë se vini. Mirë se jemi. Hoxh, ky është koncept që ju hoxhallarët po themi e përsërisni shpesh përballë besimtarëve, sepse duket sikur çdo kush është i rrezikuar që të humbas fokusin e asaj me të cilën është begatuar. Pra çdo kush rrezikon që të mos i mjaftojë me të cilën Zoti e ka begatuar, e cila mund të jetë shumë. Atëherë, sa i përket kënaqësisë me atë që Zoti ka dhuruar njeriu në çdo lloj sfere, qoftë kjo çështje e prekshme apo jo e prekshme, është konkrete apo jo konkrete tek njeriu duhet të jetë falendërues. Edhe pse ambicet e njeriu nuk rreshtin, pasi edhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam ose vetë tekstet sheriatike, Kur'an apo Sunet e cilësojnë njeriu si diçka që rend pas dynjas, i është dashuruar, pra është dashuruar me të pasurit tepër dhe të bredhurit dhe të endurit pasaj. Megjithatë, Allahu xhaleshanu tërheq dhe thotë dhe mos harro pjesën tënde në kjo dynja dhe bëj mirë ashtu si Zoti të ka dhënë mirë edhe ty. Prandaj të kënaqurit me atë që ke, i jep njeriu jo vetëm qëndrueshmëri në besim dhe konstantën e tij për tek Zoti, por se e bën atë, si themi, të përqendruar dhe të fokusuar për tek udha e tij që ai ka marrë për tek Zoti. Sepse për të arritur të pafundmen është e pamundur. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë e ndjek njeriu e xheli, pra vdekja dhe shpresa. Pra njeriu hulumton tek shpresa e tij dhe thotë do arri këtë, ndërkohë që e xheli do bëj të vetëm, do me thënë vdekja do të vijë në atë kohë që është caktuar dhe e ndërpret shpresën vdekja. Në të njëjtën kohë profeti sallallahu alaihi wasallam thotë sikur të kishte biri Ademit një lugim me flori, do thoshte po tjetra kujt është. Kjo tregon edhe një herë atë, si themin, e pangopshmërinë e njeriu për të pasur më shumë, ditë për ditë më shumë. Ndërkohë në të njëjtën kohë profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, kush gëdhihet besimtar ka të ngrënien e të pirët dhe është i shëndetshëm në trupin e tij, është një lloj sikur të jetë ofruar dynjaja me të gjitha mirësitë e saj. Në një ajet tjetër thotë, dhe nuk keni ndonjë mirësi veç se ajo është nga Zoti, në mënyrë që njeriu ta kuptoj që mirësitë e Zotit jo vetëm s'kan fund, por nuk ja dilet të mblidhen të gjitha. Mirësi që i kemi, i posedojmë, i zotërojmë, jemi pronar të tyre, por se ne nuk i shijojmë, sepse sytë e zemrës nuk shikojnë. Ne shikojmë në fatkeqësisht si njerëz materialisht. Dhe keqja është, si themi, se nuk kritikohemi me atë që Allahu i madhëruar ka këshilluar profetin alayhis salam. Në një ajet të surës Kahf, Allahu thot profetit tij, dhe mos i zgjat syt tek ato mirësi që ne u kemi dhënë atyre shije në këtë botë. Më thënë që ti mjaftohu me atë që të ka dhënë Zoti. Ke shëndetin, ke fëmijën, e dy, ke shtëpinë tënde, ke besimin. Nuk po themi që njeriu të mjaftohet dhe të rrisë, si i themin në atë skutën e fukarallikut. Sepse edhe këtë çështje kritikon fe. Pra, kjo nuk është një thirrje për asketizëm, demoralizim, absolutisht jo, absolutisht të ambicie. Po ndërkohë në një ajet kuranor, në mënyrë të drejtë për drejtë, Zoti thotë, s'ka asnjë gjallësë në tokë që të mos e ketë furnizimin prej Allahut. Si ndikon kuptimi drejt i këtij ajeti në kurimin e atij ankthi dhe atij stresit të njeriu modern,
i cili edhe pse ndoshta është milioner, shpesh e kap ankthi i krizave ekonomike, i bllokimeve, i ndryshimeve të mëdha. Pra, edhe kur është milioner, edhe kur ndoshta ka mjaftueshëm, vazhdon të vuaj ankthin e mospasjes. Ajetet e Kuranit e ka ankuruar, madje edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e ka prekur këtë lloj problemi që i ndodh njerëzve. Allahu xhaleshanu së pari thot në Kur'an, Innal insana khuliqa halua. Me të vërtetë njeriu është i krijuar në ankth dhe domethënë në atë si themi në përpjekje brenda trurit tij o boboç do më gjej. Është gjithnjë. Ndërkohë që po Kurani thotë se gjithçka kur e merr e mira thot Zoti, kur e merr e mira, a kupton është harraq, nuk e falendron dhe kur e prek e keqja përpëlitet, s'di nga të vej. Kjo është tipi i njeriu të pikë, domethënë edhe sot në këtë epokë cila po kalon vetë timthi. Njerëzit tremben për higje, ndërkohë që ajeti Kuranit që sapo citove na rehaton dhe e bën njeriu si i themin jo vetëm gëzueshëm, po vetëm meditimi në këtë ajete e bën njeriu plot besim, sepse çdo gjë është e shkruar. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e merr një djalin e xhaxhait Abdullah ibn Abbasin prej dorë dhe i thot: "O djalosh, unë do të mësoj disa fjalë. Do të jap disa rregulla." Një prej rregullave ishte dije sikur gjithë bota të mblidhet për të bërë një të mirë, nuk do të bënin vetëm atë që të ka shkruar Zoti. Dhe sikur të gjithë të mblidheshin për të bërë një dëm, nuk do të bënin vetëm atë që ka shkruar Zoti. Në fund fare i thot: "U ngrit pena dhe u tha fleta." Domethënë ç'është shkruar do vi dhe nuk ka dyshim në të. Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: "E ndjek njeriu dy gjëra, rresku dhe vdekja." Me të vërtetë rresku e ndjek njeriu në hadith tjetër më shumë se sa vdekja. Në një hadith tjetër që komenton këto të dyja thot: "Me të vërtetë Xhibrili më ka shpallur se nuk vdes njeriu pa marrë rreskun." Atë që është caktuar do ta marrë patjetër. Nëse caktuar që ty të ka mbetur një ditë në kjo dhunja dhe të caktuar që ti do jesh bilioner, ka për ta marrë. Në një formë apo tjetër. Nëse nuk të është shkruar, sikur tërë jetën, sikur të kesh ymër deri në ditën e Kiametit, nuk ke për ta marrë. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Me të vërtetë nuk është pasuria me mallin e shumt." Pra me të pasur shumë gjëra që i numërojnë sot këta, i numërojnë me asete, domethënë ky ka 40 miliard dollar, domethënë duke numëruar edhe tokat, duke numëruar edhe makinat, edhe ato macetat e parave në banka, numrat e llogarive. Po ndërkohë njëjti mund të jetë shumë i Profeti alayhis salam thot: "Nuk është pasuria me mall të shumt, por pasuria është me shpirtin e gjerë." Sepse njeriu mund të jetë para shumë dhe shpirtin e ka, nuk nxet dot një fije tjetër brenda. Ke njerëz mund të jenë vërtet të drobitur në ana ekonomike, por se shpirti i tyre është mund të mbajë gjithë botën. Pra janë të kënaqur me atë që kanë. Absolutisht nuk e vrasin mendjen shumë. Ndërkohë, si t'ja shpjegojmë veçanërisht rinis faktin se të kënaqurit me atë që Zoti na ka caktuar nuk është një ftesë për mungesë ambicie, për mungesë përpjekje, për angazhim, për lodhje, po ndërkohë është e kundërta. Është një përpjekje për ta kërkuar atë që Zoti na ka dhënë, po ndërkohë dhe për të kënaqur me atë që kemi arritur. Pra, duket si një fije e holl, po është e rëndësishme që të ruajmë këtë balancë. Ajo nuk është fije e holl, fare, është tepër e dallueshme. Por se nganjëherë mes trimërisë dhe si i themin dhe budallallikut, si thot populli, mbetet një fije e holl. Da njerë mes frikës dhe të qenit i zgjuar është një frikë, është një fije holl, thot njerëzia. Atëherë, profeti sallallahu alaihi wasallam i ka edukuar shokët e tij që të kërkojnë rreskun. Thot në një hadith të saktë, nuk ka ngrënë dikush, domethënë ushqim ose nuk ka ngrënë rresk, nuk ka fituar rresk, se sa atë që ka punuar me duart e tija dhe me të vërtet profeti i Zotit Daud hante nga duart e tija. Ishte kovaç. Profet Zoti që i vjen Xhibrili natën dhe ditën, i mësonte Zeburin, sa që kur këndonte, fillonin tundeshin malet dhe ciceronin zogjt me te kur ai këndonte bukur librin e Zotit, Zeburin.
dhe megjithatë ai punonte kovaç. Nuk ishte e mundur që thotë o Zot mashtro me flori dhe diamant, tepër e thjesht për Allahun xhaleshanu. Porse, siç thot Imam Shafiu, lodhu se bukuria e jetës është në lodhje, është pak në drobitje. Jo çdo gjë fitohet lehtëshëm. Sot fatkeqësisht rinia edhe pse mundohet të punojë 10 orë, 12 orë, edhe kur gjen disa të tjerë që në mënyrë të padrejtë i fitojnë paratë dhe kanë më shumë se ta, si themin thyen fare vendosmërinë dhe ambicien e drejtë dhe çfarë bëjnë? E lënë atë që kanë. Profeti alayhis salam pa dikë në xhaminë e tij i cili lypte. Dhe i tha profeti alayhis salam, më sill plaçkën e shtëpisë. Dhe e vuri në ankant në xhami, thot kush e ble këtë, thot. Tha njëri 1 dinar japun, thot kushton thot sa vajti 2 dinar. Pasi e shiti i tha bli një sapat dhe një copë litar, thot dhe mos të shikoj këtu, thot shko. Pas disa ditësh u kthye dhe kishte shitur dru. Dhe kishte bler dhe atë plaçk që shiti dhe kishte 2 dinar në dorë. Pra profeti Rezem ka nxitur për punë. Dhe i tha në fund fare, më mirë të punoj dikush nga ju, edhe në qoftë se do t'i jetë druvar, se sa t'i lypi njerëzve, ca i japin, ca nuk i japin. Prandaj bukuria, domethënë njeriu kënaqet me atë që ka, lodhet për atë që di të bëj, por se nuk lakmon më shumë se çka në duart e tij. Nuk është e hishme që njeriu të fillojë të bëjë krahasime, sepse nga njëherë gjërat janë të paarritshme. Por se është çasti që Allahu ka caktuar kur do të vijë ty ajo hapja e çesmës bollshme. Prandaj njeriu përpiqet, lodhet, mediton se si të kaloj, por se duhet të jetë gjithnjë falendërues për atë që Zoti i jep para. Ndërkohë përmendet një episod ku profeti Selam i ka mësuar dikujt se si të mos lyp, por se të punoj. Pra një mënyrë një kujdes edhe për dinjitetin e personit kur është në vështirësi. Dhe pikërisht Zoti thot në Kur'an, pra lëmosha u takon të varfërve. Dhe ndër të tjera thot kush nuk i njeh ata kujton se janë të kamur për shkak se ata nuk lypin. Pra përmend disa cilësi të njerëzve të varfër, por se me dinjitet. Si na mëson feja që ta ruajmë dinjitetin atëherë kur ndoshta jemi ngushtë, po dhe të ruajmë dinjitetin atyre të cilët duhet t'i ndihmojmë në këto ditë vështira. Atëherë, ajeti cili sapo përmendet dietarët e kanë, ajeti është në fakt është si mrekulli sociologjike. Ajeti është kur shpreh 2 kahe, 2 medalje të lypsit. Ndaj na nxit Zoti në këtë ajet japin fukarejve të cilët nuk shfaqen. E përtypin fukarallakun, por nuk në përkembem, duke par edhe si themin me gjunahlik, duke i par njerëzit që ore më shikoni mua qysh. Ja. Janë tepër krenar. E mbulojnë fukarallikun e tyre me fytyrë të çelët. Edhe Zoti thot, me të vërtet jepet atyre, të cilët ti shikosh nga larg, nuk dallohen. Nuk i lypin njerëzit. Ja, kjo është gjë e bukur tjetër. Nuk i lypin njerëzit me ngulm. Pjesa tjetër e ajetit është dhe nuk i lypin njerëzve me ngulm. Nuk tentojnë, nuk i japin shenjë të tjerëve që kujdesu për mua. Kjo tregon 2 kahe. Kahun e parë që tjetri është krenar me atë që Allahu xhaleshanu ka dhënë. Kahu i dytë është që njeriu duhet të ruajë nderin dhe karakterin e tij duke mos u lypur njerëzve. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të cilin dietarët shpjegojnë këto ajete, thot, çfarë të vjen nga kjo pasuri, nga kjo para, thot, pa lypur një dhe pa bërë me shenjë, thot. Pa bërë me shenjë, po pa treguar me fjalë indirekte, çfarë të vjen nga kjo para, lirshëm merre, s'është problem. Domethënë ti nuk ule veten që ta dha dikush. Por, thot, çfarë të vjen, thot, me lypje, ose me bërje me shenjë tjerëve indirekte, thot, kjo kthehet në dëm për atë që lyp. Pra cënon dinjitetin e personit, cënon dinjitetin, jo vetëm dinjitetin, por cënon edhe ahiretin
e njeriu. Edhe besimi, pra cënon dhe besimin. Profeti s.a.s. lypja ditën e Kiametit është si çarjet në fytyrë. Sa më shumë të lypësh, aq më shumë kaq. Profeti sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith, kush i lyp njerëzve për të shtuar pasurinë e vet, i lyp atyre. Për të shtuar pasurinë e vet, ditën e Kiametit vjen dhe nuk gjen një cop mishi në fytyrën e tij. Pra shëmtohet ashtu që ai uli fytyrën e tij, nxiu faqen tek njerëzit, edhe ditën e gjykimit do të jetë i poshtruar në këtë lloj forme. Ndërkohë, shpesh hadithet që flasin për këtë temë mundohen që të kurojnë dhe një sëmundje tjetër, makutërinë, pra atë përpjekje për të zotëruar sa më shumë pa nevojë atë pangopshmëri. Dhe konkretisht një hadith profetit sallallahu alajhi wasallam thotë që ai që e merr me makutëri pasurinë nuk i ka bereqet, sikurse ai që ha dhe nuk ngopet. Pra ai që kërkon në mënyrë të vazhdueshme me këmbgulje, lyp në një farë mënyrë apo kërkon me këmbgulje, nuk i ka bereqet ashtu si ai personi i cili ha dhe nuk ngopet. Është e vërtetë kjo, sepse njeriu ashtu siç ka dëshirën e të ngrënit gjithnjë, dhe sa shikon një ngjyrë ushqimi, kërkon dhe ngjyrën tjetër. Dhe nuk ngopet, e trashet dhe prap nuk gjen rahat pa ashtu edhe tek pasuria. Edhe pse ai kërkon dhe e mbulon atë nevojën e vet, prap ai kërkon prap që të ketë prap, derisa i bëhet një lloj vesi i cili nuk del dot më prej tij. Dhe nga aty pastaj ngarkohet me këtë vesin e mos ngopjes dhe mos, si themin, duke lënë dinjitetin, duke lënë karakterin e bukur të njeriu dhe shkon drejt marrjes pafund. Kjo jo vetëm i shkakton njeriu, si themin, ulje, poshtrim tek sytë e njerëzve, por i shkakton njeriu edhe një lloj, si themin, një lloj karakteri i cili nuk gjen dot karar, nuk gjen dot rehati. Dhe kjo fillon pastaj jo vetëm në pasuri. Kjo fillon në çdo lloj gjëje, ai kërkon dhe nuk gjen rahat. Kërkon e nuk gjen rahat. Dhe këta njerëz jo vetëm kaq, po i përshtillet nga pas edhe vepra e kooperacisë, sepse atë që ai e kërkon nga të tjerët, si shtat me makutëri, është e pamundur që ai ta lëshojë me nga duart e tij. Bëhet njëri tepër i vështirë në vetvete, bëhet njëri tepër i egër në vetvete. Prandaj domethënë i mvishen njeriu këto lloje, si themin, vesësh të ulta, të cilët e nxin, e degradojnë, ose mirë themin e burgosin në shpirtin e vet katran. Burg. Prandaj nuk gjen njeri, është si një lloj, thot profeti, tamam, në shëm se ai që ha e nuk ngopet. Është e vërtetë. Ka njerëz han, nuk ngopen, nuk gjejnë begati. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thot, çka të vjen kjo para lirshëm, Allahu xhaleshanu jep begatin atë. Çfarë të vjen me lypje të tepruar, pa nevojë, Zoti nuk t'i jep begatin atë. Prandaj begatia në pasuri nuk është pasuri të shumë, jo. Begatia është të të kënaq Zoti me atë që ke, një, të mjaftoj ajo pak që ke, nuk nevojitet shumë. 2. Dhe tjetër begati është njeriu është i qetë me veten e tij kur ai e përdor të pasuri. Dhe është e pamundur që ai që e merr me makutëri të jetë i qetë në vetvete. Është tepër njeri, si themin, e gryks, tepër lups, nuk ka të ngopur, nuk di nga ti flasësh, edhe nëse i kushton një diçka të vërsulet, duket sikur ti ja ke marrë, ai ka akoma në atë kasën e tij, në atë dollapin e tij paran, megjithatë prapa ai është tepër makut. Do ta ruaj atë. Do t'i vej pengesa që ti mos ta arrish as me fjalët e paraja e tij. Marrëdhënia me pasurinë duket sikur kërkon një lloj relaksi, sepse marrëdhënia me tension ta pamundson edhe të shijosh, por se edhe të po themi ti je bujar në të. Pra duhet një lloj relaksi, një lloj ritmi pra. Prandaj dhe Imam Ibn Qayyim i thotë gjen ai që jep për rehatim më shumë se sa ai që merr. Pse? Sepse ai që jep gjen atë relaksin e shijimit, të përdorimit të mirësisë së Zotit ashtu si duhet. Ndaj dhe thot profeti alayhis salam, dora e lartme në të njëjtën temë, dhe dora e lartme është më mirë se ajo që është e poshtme. Dora që jep. Dora dhënëse thon dietarët është më mirë se marrësja.
Dora dhënës është gjithnjë më mirë se marrësia. Dora dhënës është më mirë se marrësia. Prandaj njeriu, ai që jep gjen më rahatina njerë, thotë Ibn Qayyimi, se sa ai që merr. Edhe pse njeriu në aparencë vërtet jepet sadakaja, fakta e sadaka nuk jepet vetëm për atë. Atë e ndihmon për të kaluar urën tani. Por në fakt kjo sadaka është për veten tënde. Berja mirë tjetrit nuk është vetëm për atë, por është edhe për veten tënde. Ndaj dhe profeti alayhis salam thotë, njeriu është në hijen e sadakas së tij. Kur njeriu ndjen dhe këto hadithe, nuk pyet shumë për hir të Zotit. Kurse njeriu kur nuk i ndjen këto hadithe, do vërtet vetëm të vej pengesa mes tij dhe paras tij, madje në njerëve edhe vetëm pengesë, nuk e shijon dot as vet atë. As me një rrobë të bukur, as me një ushqim të mbar. Jo. Do ta shikoj ashtu siç është. Do vetëm ta grumbulloj. Do vetëm ta grumbulloj, ta shijoj dhe ta numëroj për veten. As për veten ndonjëherë. Ka njerëz domethënë kalojnë në ekstreme përdorimi. As për veten e tyre dhe. Por do të bëjmë një shkutje shumë të shkurtër dhe të kthehemi sërish bisedën, ndërmjet që jemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio, po flasim sërish për temën e të kënaqurit me atë që Zoti na ka dhënë. Pra është i koncept që hoxhallarët e trajtojnë mënyrë të vazhdueshme, sepse siç tham, njeriu në mënyrë të vazhdueshme është i rrezikuar që të kalojë në kooperaci, të kalojë në ankth dhe në stresin e moszotërimit. Edhe atëherë kur është i pasur, shpesh i duket vetja e varfër. Hox, ju cituat një hadith profetit alayhis salam në fund të pjesës së parë, ku thotë se dora që jep është më lartë se dora që merr. Po ndërkohë duket sikur ky hadith ju drejtohet vetëm atyre që janë të pasur, apo çdo kush mund të jetë dora që jep. Sa i përket të dhënit për hir të Zotit xhaleshanuhu, që njeriu të ndjejë mirësinë e Zotit duke dhënë në animetet e tij, dora që jep nuk ka të bëjë vetëm me të pasurin shumë, edhe pse ata preken më direkt. Se dora që jep është çdo kush i cili ka dëshirë të japë për Zotin. Ndaj dhe me dhënien njeriu lufton kooperacinë. Me dhënien sidomos të monedhës, ose të rrezikut, ose mirë themi në të mallit të prekshëm konkret. Të mira materiale. Të mirat materiale kur jepet njeriu lufton kooperacinë me to. Gjë që nuk mblidhen kurrë me imanin, besimin e njeriu. Kooperacia dhe mosdhënia nuk mblidhen dot. Domethënë janë si dy pole tepër të kundërta. Ndaj tek njeriu kooperac nuk gjen dot veti të tjera të mira. Pra kooperacia është dhe një shenjë e besimit dobët, besimit ulët. Totalisht, po besim shumë i ulët. Është besim munafikësh, është shenjë hipokritësh, domethënë të kulluar, Zot na ruaj. Hipokritët e kishin zakon këtë gjë. Jo vetëm te, por shumë popull, domethënë Allah ka kritikuar që mbledhin dorën, domethënë që nuk japin. Dhe normalisht kur nuk jep, nuk e shijon këtë mirësi të Zotit. Ndaj edhe ai që ka pak. Thoshte Sufjan Thauri, rahmet past, ose Imam Ibn Rajebi e transmeton në hadithin e niyetit, duke thënë dietarët e parë përsërisnin shpesh, ja kaloi 1 dinar, 1000 dinarve. E thoshin me se. Thotë, ky aq kishte, aq dha. Ka i ka shumë. Dhe ndjesia e të dhënit kur je në vështirësi është tepër ndryshe nga ndryshia e dhënit kur ti je në bollëk të madh. Prandaj nuk kufizohet të dhënit dora dhënëse vetëm duke qenë i pasur, jo. Mund të jetë edhe për ata që nuk janë shumë të pasur, janë pak të pasur. Nganjëherë i gjen dhe fukara më gjymert, më bujar se sa shumë i pasur. Ndan dhe bukën e vet me tjetër, nuk e ka problem. Prandaj ky është dorë dhënëse këtu. Jep. Nuk është marrëse. Ndërkohë ka një, po themi, qasje kuranore e cila kuron dhe ekstremin tjetër, atë të personit i cili shpërdoron në dhënje. Pra konkretisht Zoti thot në Kur'an, dhe ata që kur shpenzojnë nuk janë as do lëshuar dhe as do shtrënguar. Pra fton për një balancim, për një mesatare. A do thot kjo se ata që janë do lëshuar, po themi, në ekstrem, shpërdorues në një farë mënyre. Do thotë se edhe ata vuajnë nga mos vlerësimi asaj që Zoti ju ka dhënë, pra nuk ja din kimetin. Atëherë dhënia në mënyrë të shpërdoruar e bën njeriu të pa, si themi, në të
e bën jo vlerësues të mirësisë së Zotit që Allahu xhaleshanu i ka dhuruar njeriu në mënyrë të pa kontrolluar. Ndaj dhe vjen një hadith ku profeti sallallahu alaihi wasallam thotë doradhënëse është më mirë ajo që merr dhe fillon me ata që ke afër ose me ata që ke në kujdestarinë tënde. Ndaj këtu thon dietarët që njeriu kur i jep, fillon me kujdestarinë e vet, me ata të cilët kanë në vete. Qoftë se ai do të ketë fëmijët e tij, duhet të shpenzoj për fëmijët e tij. Duhet të shpenzoj për gruan e vet. Duhet të shpenzoj për nënën dhe baban. Këta janë rreshti i parë, themi. Pastaj duhet të shikoj kushërinë e vet. Në qoftë se ai ka mundësi. Pse Allahu xhaleshanu jo vetëm në këtë ajet, por edhe në ajetet e surës, po në ajetin e surës Furqan, Allahu xhaleshanu thotë dhe ata të cilët i mburr, Zoti kur japin, nuk mbledhin fare dorën, po as nuk e lëshojnë njerëzve. Por se janë diku në mesataret kësaj. Pse Zoti xhaleshanu ka kërkuar këtë gjë nga njeriu dhe nuk ka thënë jepni sa doni sepse rrallë janë ata njerëz të cilën besimin e lartë japin dhe nuk duan t'ia dinë. Jo, që njeriu mos të humbi se vapet e asaj që jep, mund të japi diçka mesatare dhe nëse do të jepte gjithë pasurinë e vet, nesër do të bëhej pishman. Thoshte u lodha kaq vite për ta mbledhur dhe thash vetëm për një çast. Dhe nuk i quhet asnjë sevap. Ndërkohë që kur ka për veten e tij, hakun e vetes, hakun e familjes së tij, atëherë mund të shikoj këtë doj me paranë e tij dhe t'japi si të doj ai vet. Por se duan ditur rreshtat ose themi parësorët në dhënien e pasurisë. Dhe duhet parë edhe besimi i njeriut ku arrin. Se ndryshe, po bëre pishmend për atë hap të bukur që ke hedhur, shkoj se vapi dhe u tret. Pra, ju përmendët pak a shumë në këtë bisedë se etaloni matës i të vlerësuarit të asaj që Zoti na ka begatuar shpesh është se sa e japim atë. Pra sa e përdorim atë për hajër, për mirësi, duke filluar nga familjarët fillimisht edhe pastaj duke vazhduar me nevojtarët e tjerë. Po ndërkohë kemi shumë hadithe dhe shumë thënie të Profetit alayhis salam, ku Profeti alayhis salam falenderon Zotin në mënyrë të vazhdueshme me dhikër të caktuar për shëndetin e tij, për pasurinë e tij, për begatitë të ndryshme. A është dhe dhikri një prej treguesve të qenit i kënaqur dhe falendërues me atë që kemi? Pa dyshim, lutjet të cilat kanë ardhur nga Profeti alayhis salam, sidomos lutjet, janë aq të larmishme sa që edhe për detajet më të vogla të jetës njeriu është falendërues i Zotit. Nga falendërimet më të mëdha të Zotit është kur njeriu ngrihet dhe hap sytë dhe thotë falenderoj Zotin i cili më ktheu shpirtin pasi më kishim marrë në gjumë. Nga gjërat e bukura që ka ardhur nga përmendja e Zotit në mëngjes, kur thot njeriu jam kënaqur me Allahun Zot, Islamin fe, profetin Muhammedin profet të dërguar. Kur njeriu është i kënaqur me atë që me Allahun Zot, atëherë Allahu është ai që i ka thënë gjitha këto gjëra. Ngrihet njeriu dhe thot: "O Zot, më jep shëndet në trupin tim, në shikimin tim, në të ecurin tim." Kur ha njeriu, thot falenderoj Zotin i cili ma dha këtë. Se ka njerëz të cilët nuk e kanë këtë. Edhe në qoftë se ajo është pak. Edhe në qoftë se ajo është pak. Prandaj vlera e përmendjes së Zotit një dhe falënderimi i tij, jo vetëm falënderimit, por njeriu si thon dietarët, dy janë darët ose është si darë, ruajtja e mirësisë së Zotit, është sigurisht mes dy kaheve të cilat e mbërthejnë atë. Kahu i parë është falënderimi me vepra dhe me të folur. Kahu i dytë është kërkimi i faljes Zotit. Me këto dyja njeriu ruan nimetet e Zotit. Pse? Se padyshim njeriu bën gabim. Dhe kur i kërkon falje Zotit, shkarkohet sepse gjunahet ja pengojnë ndonjëherë as njeriu. Kurse falënderimi, thot Allahu në Kur'an, dhe kur Zoti e ka bërë ligj, nëse falenderoni, unë ju shtoj. Falënderimi e shton, falja Zotit e ruan. Pra, e mban në kupon, mos ta prek dikush. Të falenderojmë, ta shfrytëzojmë për hajër dhe të pendohemi për ato mangësi dhe ato gabime që ndoshta jemi gabimtar. Kështu do të mundohemi që të konsiderojmë për atyre që janë falendërues dhe të kënaqur me atë çka Zoti i ka begatuar. Zoti shpërblet për ta shpjegime. Allah shpërblet mirë dhe juve.
Miq, këto ishin minutat e takimit sotëm, pra folëm për këtë koncept të rëndësishëm i cili na duhet në çdo kohë dhe në çdo moment, pasi vazhdimisht ne konkurrojmë, vazhdimisht lakmojmë, vazhdimisht hutohemi dhe harrojmë që të falenderojmë Zotin për atë që kemi, ta shfrytëzojmë atë në mirësi dhe në begati duke ju dhënë nevojtarëve, fillimisht familjarëve dhe të tjerëve, dhe duke u penduar për ato mangësi dhe ato gabime që bëjmë qoftë në mënyrën se si e fitojmë, qoftë në mënyrën se si e ruajmë dhe si e shpenzojmë. Unë lu Zotin që këto këshilla, këto orientime të na bëjnë dobi të gjithëve dhe ju le takim javën e ardhshme deri atëherë kalofshi mirë.